Në qytetin e Durrësit është zhvilluar nga Unioni Stopkrimi 2015, konferenca 5 shkencore me temën Të gjithë së bashku në sfidën e kohës për parandalimin dhe luftën kundër krimit dhe terrorizmit në komunitet. Në fjalën e qelës së punimeve të kësaj konference, drejtori i koordinimit filialeve brenda dhe jashtë vendit, Ylli Toska, ka theksuar se po punohet prej 12 viteve me shumë sakrifica përpjekje për të arritur rezultate konkrete në parandalimin e fenomeneve kriminale dhe dhënien e ndihmës së 10 familjeve që kanë humbur të dashurit, fëmijët dhe vajzat e tyre. Të shumta kanë qenë rastet ku fal punës së palodhur dhe pasi lloj interesi nga ana e agjentëve dhe koordinatorëve vullnetar që ka organizat ajo në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni e vendet evropiane, si dhe deri në Mbretërinë e Bashkuar, është bërë mundur gjetja dhe kthimi pranë familjeve shumë nga të humburit, si fëmijë dhe vajzat që janë deklaruar nga familja si të humbura, apo të larguara, apo të mashtruara nga trafikantë ndryshëm me qëllim prostitucioni. Pavarësisht se ne nuk i bëjmë reklam punës tonë, dhe këti misioni ka të dobishëm, kemi ruajtur gjithmonë imazhin dhe integritetin e familjeve, për mos i dëmtuar për para shoqërisë. Sot që ne flasin, janë qindra fëmije vajza qytetarë të deklaruar të humbur, paharruar 2500 vëllezër dhe motra kosovar që kanë vite që janë zhduar nga genocidi i makinës kriminale serbe. Kreu i Unionit Maksim Ferra, në fjalën e tij, u ndal në shumë problematika shqetësuese të ditëve të sotme në lidhje me trafikimin dhe tragjeditë njerëzore që shkaktohen prej tij, dhe theksoi domosdoshmërinë e gjithë përfshirjes dhe bashkëveprimit të aktorëve të nevojshëm në luftën për parandalimin e fenomeneve kriminale në shoqërinë tonë. Gjatë këtyre viteve, u morëm me studimin e fenomeneve të luftës kundër krimit të organizuar dhe terrorizmit, grumbullimin e informacioneve për këto krime, rastet e tyre konkrete, autorët dhe vendet ku vepronin, me qëllim për të ndihmuar organet kompetente si Ministrinë e Brendshme, Shërbimin Informativ Shtetëror, sektorin e luftës ndaj krimeve të policisë së shtetit, Interpolin e tjerë, sipas përkatësisë dhe rëndësisë së informacionit. Takimi është përshëndetur nga shumë pjesëmarrës. Në fjalën e tyre ato kanë evidentuar problematikat e këtij sektori dhe faktin se Durrësi ka qenë dhe mbetet edhe sot një pikë strategjike rrugëkalimeve në hartën evropiane, si portë trafikimeve dhe kriminalitetit.